është zonë njohur për biznese. Por në këtë pjesë të fushkosovës janë ushtruar edhe veprimtari ilegale. Për këtë arsye, si këtu ashtu edhe në Prishtinë e Vushtrinë në 13 lokacione, policia arrestoi 9 persona për krime kibernetike dhe mashtrim në vlerë prej miliona eurosh. Ndër të tjera në aksion u sekuestruan 35 kompjuter, 4 laptop, 15 telefona dhe armë me municion. Të premten, Prokuroria Speciale kërkoj që 8 të dyshuarve të caktohet paraburgimi prej një muaj, në ndyshimet për veprat penale, mashtrim dhe pjesmarje apo organizim të grupit kriminal të organizuar. I gjithë plani që u zbatua nga 140 policu bën në bashkëpunim me policinë gjermane. E kjo ndodh pikrisht në javën kur një organizim kundër krimeve kibernetike u zhvillua në krejt Evropën, ndërsa në krye të operacionit ishin karabinierët italian. Në 12 shtete u shuan 5500 programe ilegale të IPTV që operonin në tërë botën. Autoritetet italiane kanë paralajmëruar se përveç atyre që i kanë kryer këto krime kibernetike, do të shqiptohen gjoba edhe abonentëve të platformave ilegale të IPTV, e që janë rreth 50 milion në nivel global, nga ta 5 milion vetëm në Itali. Dënimi për një përdorues mund të shkojë nga 6 muaj deri në 3 vjet burgim dhe gjobë deri në 25.000 euro. E disa burime bëjnë me dije se operacionin ndaj platformave të tilla janë zhvilluar edhe në Kosovë dhe pritet të ketë edhe në Vijim, veç se kjo nuk pohohet e as mohohet nga institucionet e sigurisë dhe ato të drejtësisë.